Për herë të parë fizikisht, kur e këtë aku Ibrahim Rogova? Po, kanë qenë vitet 1972, kur Zoti Rogova ishte i angazhuar në botimet studentore, Bota e Re dhe Ditoria, revista Ditoria. Dhe është koha kur unë si student kisha filluar të bëj shkrimet e para dhe normalisht Bota e Re atëherë ishte një organ i studentëve në cilën ishim të gjithë orientuar. Mund mbetit një detali vogël dhe shumë i rëndësishëm, sepse më vonë ndodhi që në vitin 83 të botoj librin e parë dhe ta kisha recenzent librit. Libri shkoj për botim, ishte 2-3 ditë që kur duhet po të shtyp dhe takona me ta, më thotë, nxjerr një blok nga xhepit vogël, edhe e nxjerr, më thotë, këtu e keni fjalë cilën unë të kisha preferuar që të shkosh ta bësh një fusnotë. Ishte fjala rrithet, që ne përdorim në pjesën e lapushës për korupës, është fjala për krashpërohet. Edhe thot, është fjala pak e rradh, një pjesë e madhe lexuesën mund të mos e dinë, kështu që shko bëra një fusnotë edhe le të jetë më komplet. Dhe shumë kënaqësi, shkoa dhe e bëra dhe e kam edhe sot kësaj ditë dhurat shumë të shtrajt edhe e quaj fusnotën e Ibrahim Rogovës në librin tim të parë. Kam pasur fatin e madh që në këto gazeta, gazetën Bota e Re, më vonë vitin 74 isha unë redaktori i gazetës, në një farëvorme, thamë, të tjetë kjo një përshtipje ime subjektive që ndjehem shumë i krenar dhe i nderuar që ndjek një tradit hershme edhe letrare me Zotin Rogova, që më vonë do të kisha dhe i dorin shpirtëror. A i ka taku një kryusit me...